Përshëndetje miqtë të nderuar, atëherë jemi këtu në Majtë të Gjuhës me Xherin. Sot për juve unë Amir Paçallo dhe këmë vendosë të përgatitë një recitë mjaft të shishme për juve. Është shumë e thjesht për me përgatitë, vetëm ju nevojitet një produkt cilësor që e gjeni tek Korabi Corporation, që mund të gjeni shumë produkte të tjera. E veçimi në sezonën e akullorës, mund të gjeni produktet e akullorës, nga brendi Pretgjell, të poratosit, të fortaris, e kështu me radhë. Është e lehtë për më përdor, mund do më thonë të në përpasqyri të ndryshme, në për restorante, pse jo dhe në për shtëpi. Çka na nevojitet, është miksi i poratosit të integral soufflé, çokoladë azez, këtë rast që kemi bellkolladën, 55%, vaj, edhe uj i vogt. Atëherë pecik edhe një herë, është uj i vogt. Është shumë e rëndësi të jetë i vogt. Gjithashtu recepturën mund të gjeni edhe në thes këto, është shumë e lehtë për me pregadit. Për fillim, e morëm çokoladën e shkrim në mikrovale ose në enë me ovull, e vendosëm i vajnë, ujnë edhe në fond millin. Atëherë e fillojmë me çokoladën e vendosëm në mikrovale për shkritje. Çokoladave që shkri, afërsisht 2 minuta, varësisht edhe pe temperaturës në mikrovale. E vendosim në një enë pak më të madhe, e vendosim vajnë. Me tel dorës i përzin derisa masa të lidhet. Jashtojm ujin e vogt. Prap me tel dorës e përzi. Dhe në fund, millin e gatshëm për suflej ose për tortët të nxehta. Është shumë e lehtë me përgatit, këtë përbërësat bashk. I bashkojmë, i vendosmi forma varsisht se çfarë preferojmë ne. Është shumë e rëndësi të cekët që në fund me shpatull dorës e miksojmë, për arsyet që ti hik mi këto fluska se ajrin për mrena që e kryon teli dorës, që të kitë një strukturë më të mirë. Masa është gati, e vendosmi në një enë. Kemi këto format që janë rezistenta i temperaturës. I mushmi varsisht sa dojmë. Normal që dojmë i lanë pak hapsir, për arsisht se këto gjatë pjekës edhe fryën pak. Që që të ketë hapsir, që mos në dalë, anë është të pjekë. Atëherë nëse doni, mund të vendosni edhe një çokoladë, këtë rast bellkolladës, çokoladë të bardhë, për mrena. Kjo është opcionale, mundi me vendosë ose jo. I shtim në furrë, afërsisht 10 minuta, 180 gradë, varësisht edhe pe furro, po është e mjaftueshme, mundi me pa dhe me sy. Para prakisht furrën e kem zi, për arsye se momentin se t'hin furrë, duhet vesh me ragu masa, më fry, që i vendosmi në përpjekje. Atëherë suflejat veç në gati, i dekorojmë me përmi akullore ose një krem pasqërisë, këtë rast e kemë përdor panen Ital Mask nga brendi Poratos, si pas dëshirës. Do të me pas kujdes temperaturë e nxehtë. Atëherë janë të gatshme. I bëhë mirë. Shpresoj që ju ka pëlqyer deserti për ditën e sotme.